Nga momenti i parë që kam hyrë në ring, e dija dhe kisha besim vete që do shpallesha fitues. Ishte shumë emocionuese dhe suportuese për mua, të boksoja para publikut tim, më them, para familjes time dhe boksdashve shqiptar. Si fillim, dua të bëj pak pushim, marë pushimin, mas 3 muajve djerë sakrificë, dhe kur të kthehem prapë shërbimit, do ju njoftoj për lajmet e reja, besoj këtë titull do mbrohet, nuk do ta lë atij.